Mirë u gjitha të gjithë, dhe. shumë fajmë për mikë pritjen. Toksi është pa dushim një prej modeleve tona të shtrirjes procesit të rilindjes urbane për te i qëndrat qytetet. Dhe ndoshta do të kishim baruar dhe fazën e dytë këtu të shtrimit rrugve mes palateve këtu në tokës, por duhet kuptojmë që kemi një vit e gjys, thua se po shkojmë dy vite të cilat kanë qenë dy vite të e vështira. Dy vite të disa sfidave që duen një qinë vjetë për balësh me to. E vërteta është që këto dy vite ishin dy vite së fëprove, por unë mendoj që pjesa më e vështirë ka kaluar. Pjesa më e vështirë ka kaluar, sepse sot jemi në situatën që po hecim shumë mirë me vaksinimin. Këtu në librasht numërit vaksinuarve po hecen me shpejtësi. Zbresim në ditën vim të 65 dhe 60 vjeqarët. Për të garantuar që në librasht në fund mujtë maj t'i këthemi normalitetit. Për i normalitet nga bën dhe nga kryon mundësin që të filloj të qergulloj ekonomia të filloj të prodhoj turizmi të ardhura për ekonomin që ne të vazhdojmë investime tona. Pa shargullimin e ekonomis e kemi të pamundur. Sot jemi në kushtet që kemi të vishuar ndimën ekonomike, kush është në ndimë ekonomike nuk mërë 8.000 lek apo 10.000 lek vjetra kur ishte komuna qender, por sot kush është realisht dhe kush e meriton realisht tjetë në skemë në ndimës ekonomike, mërë ndime ekonomike 100, 110, 120, 130, ka këtu në tokës që mërë dhe 160.000 lekë ndime ekonomike. Natyrshëm nuk është shumë, po në është shumë herë më shumë se sa ishte 8.000 lekë apo 10.000 lekë vjetra. Dhe vërteta është që ne do të vazhdojmë të kryojmë sa më shumë instrumente për të gjendur pran atyre që janë më nevoj. Ne do të atëshojmë pagën minimalit ekonomisë 400.000 lekë vjetra në mënyrë që vajzat, gratë që punojnë në fasoneri apo në fabrika tjera të kenë një pagë minimale, po me zero tatim atim pagën. Nëse vjen Luli dhe Monika, do duhet pagu është 20.000 lek të jatësho është Monikës edhe Lulit. Por Luli dhe Monika nuk kanë asë një shansë, nuk kanë asë një shansë të bëhen drejtusit e kësaj qeverie që vjenë. Drejtusit qeverisë do të vazhdoj tjetë i dirama. Prandaj, ndaj, unë du t'ju themë sot, neve kemi bërë shumë punë, por unë vetë i pari nuk jam ende i përmbushur dhe i knaqur ma të që kemi arritur të bëjmë librasht. Pse? Sepse sigurisht kemi shumë shumë punë tjera. Mendoj që ne të gjithë duhet bëmi bashkë sa radhe, pas një dalim, pas një dalim, të gjejmë mënyrën që ta ndërlidhim toksin me pjesën tjetër vetëm këshu mund të arim të zhvillojmë gjithë këtë fshatë, që nuk është fshatë i vogëllë, është i fshatë i madhë, me shumë mundësi dhe fakti që fabrikën më të madhët punësimit e kemi në tokës të regon shumë. Të regon shumë dhe ne duhet i rrisim mundësi të punësimit në këtë zonë. Duhet ju them, modra vlezër, që pa të dushim, bujësia është një sektor ku duhet më bështesi më shumë. Edhe pse në Librash nuk është se shumëmi për shumë toka. Kemi shumë pak toka në, në dispozicion. Por e vërteta është, ja e keni kretarë një bashkisë. Letë më thotë mua dikush, kush ka investuar më shumë në kanali vaditë se sa kemi investuar ne. Nga vidit 2013, dhe në vidit 2021, është investuar në kanale vaditëse në Librasht sa 10 herë më shumë nga 92 dhe në 2013. Por mos arrojmë, por mos arrojmë ujnë e pishëm. Mos arrojmë ujnë e pishëm. Librasht i bekuar për ujnë, po ujnë një ishte në kërkim. Nuk gjendej. Dhe vetëm pas vitit 2013, filluan investimit e më dhatë furnizimit me ujtë li Dhe kur unë po punonim për të garantuar investimin me ujtë që jo vetëm të furnizoj vetëm li po të mërët edhe dorëzit dhe, dhe toksi, partia demokratike mlidhët e njerëzit dhe thoshte ta u po bonu i silësim për ta quin e pishëm në Elbasan. Tani, këta o e din që tokë zi është pjesë e Elbasanit, ose janë mashtrusa dhe besoj kjo e dyta vlenë më shumë se e para. Sepse e vërteta është që ne investuam për usisës e Librashtit, por ne nuk mund të linim jashtë vëmëndjes gjithë zonë e dorëzit e derin tokës. Dhe e vërteta është që sot ne jemi kushtet për të garantuar një furnizim me ujtë pishëm 24 orë në të gjdo të sepë. Po investojmë kanalizimit e ureve të zezan Librashtit. Dhe tani kanë dalë me variantin po mirë, po pse po i boni tani, pse si bot për para, po pse po i hapni. Kanalizime dhe ure e zeza janë si një operacion në trupin e njëriut i cili ka psuar nga të rrimë Dhe Librajdi ishte rritur, po pjesan e nëndeshme Librajdi kishte ngelur një loj si në vitin i 1960. Po punën Librajdi nuk duhet ndërpritan. Nena duhet i kërëministër që Librajdi në ka për zemër dhe unë jam dëshmitar i mëndjes që Librajji ka fituar në falë e diramës. E kemi pasur këtu, do da kemi të hënën Librajsh prapë për ndjegur gjitha punimet që ne kemi nisur. Puna që ka nisur Librajsh është thjesht dhe vedën filimi i një transformimit mafë. A shë ajo shpreja së kemi pa gjë akoma nga ajo që ne presim përfitojmë nga qeveria. Dhe prandaj ndaj thire ime, jo për banor dhe toksit, por gjithë banor dhe librashtit, është ne nuk kemi nevoj për deputet që të shkojnë tullë në fund salës dhe të na marë mali i erë me një Ne kemi nevoj që të kemi përfajsimin e duhur në qeveri në mënyrë që t'i garantojmë librajit tonë më shumë vëmëndje edhe më shumë se kemi pasur dhe tani. Dhe prandaj, dhe prandaj, unë do t'ju them, ne na duhet një deputet i cili ta kemi në mështetjen ton për qdo loj halje problem. Unë nuk e kam konceptu kur qenuj deputet vënd puna. Deputeti është për fajsim dhe letë më thotë qdo kush se kush e ka përfajsuar dhe kush e përfajson më mirë librajshin. Kush e ngrej zërit më shumë dhe më mirë për librajshin. Sepse falet i ramës, ne emi këtu ku emi sot. Falet i ramës, kemi ar arritur të ndryshojmë faqen këti fshati, kemi ta bëjmë lagje qyteti, kemi të tuar që në shëndësore, kemi hapur fabrika, do të bëjmë murën, do të bëjmë rrugën, gjithë shka tjetër që është e nevojshme. Dhe prandaj, kur të votojmë më 25 pril, ti lemë një anë këto problemet e vogla. Po të shofim dhe themi, mes i diramës, lullë zimbashës, i lirmetës, sali berishës, monika grëmadhit, cili nga këta na e ka zonën tonë në zemër? Cili nga këta na e bën punën më mirë? Nëse në njoni me në që ta bojë lullëzim basha, e ke shumë kapim. Sot është dita të bashkojmë i gjithë për librashtin që ne duham për partinë socialiste dhe për edhiramën. Mirë njoj e poplit në ruar toksit.